Dashurmiq, edhe një herë përshëndetje nga pjesa e dytë e emisionit të Drejt për Drejt të mëngjesit, mirë mëngjesin nga televizioni i Prizrenit. Tani në këtë pjesën e dytë të emisionit, miq të dashur, si çdo ditë tjetër, edhe sot do të kemi minutat e rezervuar për mysafirën në studio. Sot i ftuar në studio me mua për të folur për tema interesante dhe gjëra që ju interesojnë vërtet juve, është i ftuar zoti Fadil Berisha, kryetari i fshatit Lantovic. Zoti Berisha, mirë se erdhët në emision. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën, përshëndetje për ju edhe për shikues të televizionit tuaj. Faleminderit shumë. Zoti Berisha, cilat janë shqetësimet aktuale të banorëve në Lantovic? Natyrisht, sigur, jo vetëm për fshatin Lëndovic, por edhe për shumë banorë të fshatëve të tjerë. Edhe Lëndovica, banorët e Lëndovicës ballafaqohen me kërkesa apo shqetësime të tyre. Po unë vetëm për përmendje njëra ndër to është siguria e panorëve, e kam fjalën në këtë rast është siguria për nxënësit e fshatit Lëndovic, ku them kur them këtë e kam fjalën konkretisht për mungesa një nën kalimi të rrugës regionale që lidh për zënën me Gjakovën. Dhe një anë tjetër natyrisht është për ku lidhet me shkaqen e sigurisë është edhe mungesa një ndriçimi të rrugëve kryesore të fshatit, pasi që dihet që kemi jo vetëm që frekuentojnë banorët, po kemi edhe nxënës të cilët ndjekin mësimet edhe në prezant, pastaj kjo është një shqetësim. Ndërsa një shqetësim tjetër ose një breng e banorëve natyrisht vazhdon të mbetet edhe problemi i deponisë së fshatit Lëndovic, i cili është mbi fshat, ndërsa e, për problemet e tjera të infrastrukturës, do të thonë edhe problemet e tjera, të cilët veshme i kemi adresuar kuvendet komunale apo konkretisht drejtërisë për shërbime publike apo drejtërive tjera përkatëse, shpresojmë që një numër i konsideruar i këtyre projekteve veshme kanë përfunduar, po një numër tjetër i projekteve janë në vazhdim e sipër dhe besojmë edhe disa projekte tjera prioritete, të cilët ju kemi adresuar kuvendet komunale do të realizohen gjatë viteve në vijim. Pra, tashmë këto shqetësime, të cilat i përmendët, janë adresuar kuvendit komunal. Po si gjithmonë ne i shfrytëzojmë të gjitha takimet që kemi të rregullta edhe me debatet publike, po edhe takimet jo të rregullta dhe me iniciativën tonë natyrisht me drejtoritë përkatëse, të cilat jo vetëm që do të thonë ne nuk i dem them ashtu kushtimisht rehat në të kuptimin konstruktiv të fjalës, por edhe ju kemi adresuar me kërkesat e shumta. Natyrisht gjitha këto kërkesa vijnë si burim i kërkesave të vetë banorëve, natyrisht unë jam profesor i tyre dhe nuk hezitoj kur asnjëherë çdo kërkesë ti jo vetëm ti drejtuam, domethënë me telefonat apo me bëmi të bezdishëm, por gjitha këto kërkesa ju kemi drejtuar në mënyrë zyrtare, domethënë me një kërkesë zyrtare, domethënë nëpërmes drejtorive përkatëse. Është bërë diçka lidhur me këto probleme? A është kryer ndonjë pakënaqësi deri më tani? Po, është mund të them që duhet jemi më thënë korrekt dhe sinqert, pas shumë kërkesave tona për lidhje me infrastrukturën, mund të themi që mbi 95% është e kryer infrastruktura, e kanë fjalën rrugore edhe kanalizimit, po mbetet ende më thënë një pjesë e kanalizimit të përfundoj, është në procedurë sipër, shpresojmë që këtë vit, më thënë me rregullimin e kohës ato do të kryen, s'pako ashtu e kemi edhe zotime dhe premtime nga kuvendi komunal apo konkretisht nga drejtoria e shërbimeve publike. Një pjesë tjetër është edhe mungesa një e shtrurjes së disa rrugicave me kocka. Po ashtu shpresojmë që ato spaku ashtu është zotuar prapë përsëris që do të përfundojnë, do të thonë, janë kryer disa procedurat e nevojshme të tenderimit dhe është në shkruar kontrata dhe pritet që të përfundojnë. Natyrisht është janë edhe disa projektet e tjera që mendojmë, ato nuk janë, do të thënë, në vazhdim e sipër, por mendojmë që do të futen, do të thënë, gjatë këtij viti. Është fjala konkretisht për përmendën në fillim që është një shqetësim për banorët, është që urgjentisht, do të thënë, të fillohet procedura për ndërtimin e një nën kalimi apo mbi nën kalimi, mbi kalimi për në mes një pjesë të lagjes së fshatit ku gravitojnë, do të thënë, nxënësit e shkollës fillore. Zoti Berisha, ju përmendët edhe deponinë si një nga shqetësimet kryesore të banorëve. Si pare që të gjendja në deponi? Po, fatkeqësisht kjo problem është që nga viti 2003, konkretisht me ka fillimin e kësaj deponisë, ku gjatë ndërtimit kësaj deponisë nuk janë pyetur fare banorët, po mos them banorët, pas nuk janë pyetur fare as ekspertët e mirëfillt,
sepse me një vendim të ekspertët të asaj kohe, por edhe të ashtuquajtërve ekspertëve ndërkombëtar, është ndërtuar një deponi në një vend ku fare nuk i ka plotësuar asnjë kriter ekologjik dhe asnjë kriter tjetër, mos flasim. Aty është një mund të them lirisht që është ndodhur ka ndodhur një krim ekologjik aty sepse fare, domethënë është vendosja e deponisë në atë vend është një vija errore hiç më larg se nga gabimet ekzistuese, domethënë fshati Lëndovic ku mbi 95% furnizohen banorët është hiç më tepër se 35 metra. Mos kjo është dokument dhe ku tam këto tash nuk mund, domethënë të kthehemi ato çka është bërë si historik është i gjatë, po banorët gjithmonë, sidomos 5 vitet të fundit, një permanente kanë adresuar këtë problem në të gjitha institucionet relevante, si ato komunale ja, dhe ato... Ja, falë, po shohim momentalisht se ku gjendet të deponia në Lëndovic. Po, këto jenë disa fakte tragike, unë të quim ashtu për shumë, kur ujë nga deponia kalon në përmes fshatit Lëndovic, unë është kjo dokument, më tënë fotografit, së mund të komentojmë, më tënë kur është, kjo në asë në mënyrë nuk u zonë të ndodhë. Sepse kjo është përgjithësi vetëm në rënd të parë, s'po flasim tash pse është ndërtu. Kjo është ajo hapësira nga deponia, ku është deponia në anën në qoshe, ndërsa dhe hapësira e fshatit. Domethënë, të gjitha burimet janë afër deponisë, të cilat furnizohen pastaj edhe gjithë fshati ka. Edhe uji nga deponia rrjedh, është, them ashtu nuk guxon atë rrjedh, por rrjedh nga këto dhe është rrezik permanent, gjithmonë kanë paraqitur banorët me të drejtë dhe kanë protestuar që mund të vijë edhe deri te ndotja e burime nën toksore, edhe pse nuk ka ndodhur deri tani, po mund të ndodhë dhe po të ndodhte një gjë e tillë do të ishte me të vërtetë një katastrofë, pastaj jo vetëm ekologjike, por edhe njerëzore, sepse jeta e çdo banori është më shtrenjtë se çdo gjë tjetër. E mund ta them këtu pa, do të them pa keq kuptime, në një debat publik unë e kam përmendur që po të helmoj një fëmijë për mua jeta e fëmijës është më e çmueshme se jeta e çdo politikani që ulet sot në Koltuk. E kemi thënë mirë. Mirë po, nga ana tjetër, pse po hezitohet kaq shumë? Ju thatë prej vitit 2003 është problemi i deponisë. Pse po hezitohet kaq shumë që të kjo çështja e deponisë? Nga organet kompetente. Në momentin e ndërtimit të deponisë, përmenda është paraqitur probleme, dhe unë mendova që shkurtimisht i paraqet ato probleme që ato nuk janë marrë parasysh, do të thonë ato kushtet elementare të ndërtimit të deponisë, të cilat nuk ka guxuar të ndodhë. Por për korrekcim mund të them që, do të thonë unë me takimet e shumta që kam pas, jo vetëm me nivelit lokal, por edhe nivelit qendror me ministrin e ambientit dhe planifikimit hapësinor, me Institutin e Shëndetit Publik, me gjitha aktorët e relevant, unë mund të them që është bërë diçka në këtë drejtim, po deponia ende ekziston aty. Kërkesa natyrisht e banorëve ka qenë që ajo të largohet, të mbyllet fare, por ne duhet të marr parasysh duke i kuptuar, domethënë kushtet e prezenit, sepse edhe ne jemi Kosovë dhe i kuptojmë gjitha, po ne kemi kërkuar që spaku në desa nuk gjendet një zgjidhje tjetër alternative e përhershme. Ajo deponi të menaxhohet mirë dhe uji nga deponia mos të kalojë nëpërmes fshatit dhe mos të rrezikohen burimet. E për korrektësi mund të them që nga viti 2015 Kuvendi Komunal ka marrë konkluzion për rregullimin e shtratit të lumit dhe vendosjes një gypi të kanalizimit nga deponia dhe deri në daljet të fshatit. Ky projekt është duke realizuar dhe ende nuk ka përfunduar. Po prapë, po them, shqetësimi kryesor i banorëve, edhe pse ky projekt është duke realizuar dhe mendojmë ne që ka pas disa vonesa dhe shpresojmë që këtë vit gjithsesi duhet të përfundojë, se për ndryshe me të vërtetë do të kenë problem me shqetësimin e banorëve të fshatit Lëndovic, kur do t'i përkrojnë natyrisht maksimalisht edhe unë, sepse jam përfaqësues i tyre dhe sepse shqetësimet e tyre janë me të drejtë, por edhe problem kryesor paraqet me të vërtetë menaxhimi i deponisë, sepse uji e patju në disa foto, në asë mënyrë nuk guxon të rrjedh nga e deponi. Është qështje menagjeriale, është qështje e persona përgjes, sepse sa për informat t'juin edhe dëgjuesve, shikuesve t'juj, është që ne e dim që deponit menagjohen nga niveli qendror, në më thënë janë si kompania regionale dhe nuk është kompetencë e kuvendit komunal, po ne kërkojmë që edhe kuvendi komunal të na mbështet në këtë drejtim që të kërkojmë përgjegjësi në nivel qendror që këto deponi të menaxhohen si duhet dhe mos të ndodhë, do të thonë, rrjedhja e ujit të deponisë nëpërmes fshatit Lëndovic. Kur të marr parasysh edhe investimet që janë duke realizuar,
nga kuvendi komunal për rregullimin e shtratit, po ju ka ndryshuar komplet pamja sidomos qendrës fshatit dhe vendosja e gypit nga deponia dhe prap ndodhi gjë të tillë, me të vërtetë kjo s'ka koment. Atë, cili është bashkëpunimi juaj me kuvendin komunal të Prishtinës? Ne, unë tam personalisht si profesor si fshatit, gjitha këto shqetësimet unë i kam përcjellur gjithmonë në gjitha takimet, në çdo takim pa marrë parasysh për çfarë ka qenë, edhe në konferenca të ndryshme e kam potencuar këtë problem sepse ky problem nuk është regional, është një i përmasa pak më lartë se nga problemi i fshatit Lëndovica për Brezenit, është me të vërtet një problem ekologjik, sepse edhe rujtja e ambientit, edhe ndotja e ambientit, të marrë parasysh që ne po pretendojmë që t'i plotësojmë kriteret evropiane dhe kemi plot gojën kriteret evropiane, bashkimi evropian e tjerë, po pa i plotësuar këto kriteret minimale për shëndetin e popullatës, a mas ndrojmë që të mendojmë të shkojmë në Bruxelles. Ne mund të shkojmë atje për bisedime, po jo t'i arrijmë kriteret. Edhe këto që i përmenda, këto i kanë dëgjuar nga ona ime, me qindra herë të gjitha organet kompetente kuvendit komunal, po se rezultati gjitha këtyre takimeve, po flasë për nivelin komunal, është edhe realizimi këti projektit për regullimin shtratit të lumit dhe vendosja gypit. Po pra për përsëris zgjidhja kryesore ose zgjidhja finale do të ishte zgjidhja një gjendja një zgjidhje optimale, afatgjate dhe jo afatmesme, jo ad hoc si po është duke zgjedhur, po ose të mbulohet e deponia dhe të nxjidhet një investor për mbulimin komplet, më thonë ashtu si shduhet dhe të regulohet një djegje mbi trinave me sistem të mbyllur, apo ka forma të ndryshme, ose të dëgjohet zëri i qytetarëve, banorëve të Lëndovicës që ajo deponi të largohet fare nga i vend. Ka kohë që ju keni adresuar shqetësimet tuaja në emër të gjithë qytetarëve të Lëndovicës, banorëve të këtij vendi, në kuvendin komunal dhe organe tjera kompetente. A mendoni që po bëhet, po neglizhohet me qëllim sanimi i këtij problemi? Unë nuk them që nuk është bërë asgjë nga kuvendi komunal, edhe gjithmonë jam i thirrur të mendoj pozitivisht, por i kënaqur nuk jam as pak as banorët, sepse ne do të jemi të kënaqur sikur ky problem të zgjidhet definitivisht. Ne do të ishim banorët e fshatit Lëndovicë, unë bashkë me ata do të ishim të kënaqur se sikur kjo deponi mos të ekzistonte fare në atë vend, sepse nuk e ka vendin aty. Mirë po ja që është aty. A ju kanë vizituar ndonjëherë nga instituti shëndetësor publik apo institucionet tjera? Kanë pas disa vizite po kontakte drejt për drejt në fshatin Lëndovicë nga one ime jo, po ndoshta e kanë marrë parasysh se unë i kam vizituar ata më shpesh dhe s'kanë pas nevoj, po me gjithat, kjo është një realitet që ekzistat. Si pas ju gjithmonë, zoti Berisha, cilja do t'ishte zgjidhja më e pranueshme për kalimin e situatës së rënduar? Zgjidhja e domosdoshme, jo vetëm si pas meje, po me të vërtet si pas ekspertët të cilët jam konsultu une, jo vetëm vendorë, po me të vërtet ekspertëve, jo atyre të ashtu qurë të ekspertë, që kemi pas më herët, po do t'ishte në rënd të parë menaxhimi i duhur i kësaj deponie dhe investimet që janë të domosdoshme të bëhen në deponi për riciklimin e këtyre mbetërinave. Përndryshe zgjidhja më optimale, siç përmenda, ajo duhet deri kjo zgjidhje do të ishte afatshkurtër, derisa të zgjidhet një vend tjetër për komunën e Prizrenit, pasi që ai vend ku është vendosur ajo deponi nuk i plotëson asnjë kriter për ndërtimin e asaj deponie. Kjo do të ishte një zgjidhje afatshkurt të deri në gjendjen e një vendi tjetër të deponisë dhe largimi asaj deponisë nga i vend. Zoti Berisha, të flasim pak edhe për shqetësime tjera. Një nga tema që i preokupojnë banorët e Lëndovicës është edhe çështja e sigurisë. Jeni shpesh cak i hajnave dhe shpesh ka edhe dëmtime të ndryshme të familjeve. Sa është shqetësuese për juve kjo dukuri? Po këto nuk na mjaftojnë këto problemi deponisë për mendë në tash, fatkesisht Lëndovica dhe është balafaqu kohët e fundit edhe me të vërtet në mungesën e sigurisë për shkak të thyre disa shtëpive dhe ka pas dëmtime të dukshme, sidomos në vitin e kaluar, fatkesisht këto kanë vazhdu edhe kohët e fundit,
edhe pse me intensitet më të vogël, po prap, do të thonë kanë vazhduar. Ne kemi pas kontakte me policinë e Kosovës dhe besojmë dhe shpresojmë që do të thonë të rritet numri i vizitave, do të thonë i policisë së Kosovës edhe në fshatra. Patrulleve kanë fjalën, po. Po ne indirekt lidhet edhe kjo që lidhet edhe me kërkesën tonë që edhe të vendoset edhe ndriçimi publik, sidomos në rrugët kryesore, sepse edhe kjo do të ndikonte në rritjen e sigurisë së banorëve. Sepse nuk është zgjidhje, ne kemi pas po problematikë se edhe në vitin e kaluar kemi organizuar edhe në fillim ku ka qenë më e theksuar kjo problematikë, edhe banorët janë vetë organizuar në do të thonë për sigurinë, rritjen e sigurisë, po nuk është zgjidhje dhe unë mendoj dhe shpresoj dhe kërkoj nga organet kompetente që në rend të parë bashkë edhe me kuvendin komunal urgjentisht, do të thonë të realizohet edhe ndriçimi publik, po edhe rritja e sigurisë nga organet kompetente në këtë rast policia e Kosovës, do të thonë të shtohen patrullat e vizitat, po edhe kontaktet tona të vazhdueshme, të cilat vetëm kanë filluar. Po, ju vitin e kaluar keni filluar të organizoni roje të vazhdueshme në fshat, roje të organizuara gjitonat. A të thotë kjo që ka humbur besimin në policinë e Kosovës? Indirekt mund të thuhet ashtu, edhe pse nuk është kjo zgjidhje e pranueshme, por kjo ka qenë një iniciativë, vetë iniciativë e banorëve, të marrë parasysh se ato numri i këtyre thyrjeve të shtëpive është patritur. Po me kontaktet e vazhdueshme që kam pas me stacionin e policisë, në më thonë kjo edhe me kontaktet edhe me banorë, vetë prezenca e policisë edhe kontaktet që kemi pas ne, ka rritur, mund të them kështu që ka përmirësuar besueshmërinë tek policia, por një mund të them, kështu ta them edhe publikisht, në bazë kontaktet edhe me policinë, vetëm për ju them rastin e fundit që ka ndodhur në Landovic, kur ka ndodhur tri thyrje, dy shtëpi edhe një dyqan, edhe është në procedurë edhe personi, ose spaku njëri nga ta, është evidentu edhe është ka pranuar fajsinë se kanë marrë pjesë, edhe ajo është në liri. Nuk është burgos fare, sepse kinë se qenë ka imitur edhe formët pas ka qenë vetëm e tjerë. Ka këto duhet të them që unë nuk duhet i përzim organe kompetente dhe i kanë ato mënyrët formët e veta, por kërkoj që thjesht të mirën masa ma drastike ndaj në më tonë këtyre hajnave, sepse momentin që ata dëgjojnë që nuk përmiren masa dhe nuk vazhdojnë në aktivitetin e tyre. E kanë më të letë të rish. E kjo nuk është problemi policisë. Kjo është, tash mund të temë kështu, se s'pë duhet dhe shumë të shfajsoj, po është problem edhe sistemi gjysor. Duhet të funksionoj sistemi gjysor atë merën masa shumë ma drastike të për këtë raste. Jo vetëm në evidentimin, po edhe kur evidentohen ato dhe të dënohen, jo thjesht të thuhet hetimet vazhdojnë. Hetimet vazhdojnë është fjala që kemë dëgjuar më së shumti që nga viti 1999, prej kur është formuar policia e Kosovës. Le të kalojmë tek një temë tjetër që s'ka të bëjë me policinë dhe me hetimet. Si paraqitet gjendja me ujë në Landovic? Po duhet të them që Landovica, u lidhë me ato burime të ujit, është vend i burimeve. Mbi 95% të fshatit, sot për sot, furnizohen me burime vetanake që i kanë, më tonë, edhe me ramet lirë, po edhe me disa puse që i kanë. Një pjesë e vogël, e cila nuk ka mundësi, më tonë, të furnizohen me këto, furnizohen edhe nga hidrogjoni ugor, edhe aty ka pasur edhe ende vazhdon të ketë probleme, po falë një investimi edhe që është duke vazhduar, më tonë, nga qeveria zvicrane, në kuadrë të mbështetës fshatrave, zona rurale, është realizu një pjesë, po ende nuk është një zgjidhje optimale për këtë pjesë, do të thonë. Edhe vazhdojmë, ne kemi bën dje më së largu konkretisht një kërkesën e fundit në hidrogjoni i Ugor bashkë me të gjithë organet kompetente janë të mundu të gjetë një zgjidhje optimale edhe për këtë pjesë. Por zgjidhja kryesore natyrisht, bashkërisht edhe me gjithë banorët, do të ishte që të kalojnë në menaxhim komplet edhe këto burime, do të thonë të largohen nga burimet vetanake, por të mirën të hynë komplet në menaxhimin e hidrogjonit i Ugor, pasi që ky do të ishte një sistem më i sigurt edhe siguria do të rritej jo vetëm për të pasur ujë, por për të pasur ujë kualitet dhe cilësor. Ku them këto gjithmonë kam parasysh sepse
ujit, burimeve nëntoksore, momentalisht i kemi bo analizat janë të nivellit absolut maksimal, po kjo nuk do të thotë që nesër mund të ndodhë ndonjë ndotje nga, sidomos nga burimet, nga deponia që kemi mbi fshat. Domethënë, kjo është arsyeja që ne besojmë që prap panorët do të vetësohen dhe do të jenë gatshëm të futen më mirë në menaxhimin e hidrogjonit ligor se sa të kenë burimet e vjetra. Zoti Berisha, ju keni iniciuar edhe një projekt mjaft të rëndësishëm për Lëndovicën. Si po ecin punët? Projekti ka filluar që një vit, një vit e gjysmë faktikisht. Janë realizuar mbi 80% të punimeve. Jemi, më them, relativisht të kënaqur se ne gjithmonë kërkojmë që ato të kryen sa më shpejt. Për shumë arsye që ne natyrisht nuk i dim, projekti nuk ka përfunduar në vitin 2016, edhe tani mbas kontakteve që kemi me organet kompetente dhe me firmën kontraktuar që është i kryer punimet, pritet vetëm përmirësimi i kohës dhe të vazhdohen me punime, edhe besojmë shumë që ky projekt të përfundojnë sa më shpejt, dhe jo vetëm në rregullimin e shtratit të lumit, por në komplementimin e plot të gypit të kanalizimit nga deponia edhe të zgjidhet një herë për gjithmonë spaku nga aspekti formal të mos të kaloj nëpër mes fshatit ai ujë që e pat në organet fotografi që i keni sill. Në doja t'ju pyesja, tashmë e dim që kryetarët e bashkësive lokale janë zgjedhur nga vetë qytetarët, banorët e vendit. Kanë zgjedhur njeri unë më të besueshëm për ta, në këtë rast ju kanë zgjedhur juve. Këtëherë, kryetari i bashkësis lokale nuk ardhur, nuk është caktuar nga një subjekt politik, por nga vetë banorët. Dhe jeni zgjedhur pikrisht ju. Si keni punët me kuvendit komunal? Në shumia, unë gjithmonë edhe ata, ndoshtë ata nuk i kanë punët mirë me mu, po unë relativisht i kam mirë, sepse gjithmonë nuk hezitoj të kontaktoj për çdo kërkesë nga banorët. Një pasaj për përgjigjen ataj, kërkesave të tua. Unë kur nuk jam i kënaqur. Unë si personazh, si Fadil Berisha, unë kur nuk jam i kënaqur. Unë tham gjithmonë jam relativisht i kënaqur, sepse është bërë diçka në këtë drejtim, por mbetet për të dëshëruar, të më thonë që të ardhmen të kjo, të më thonë të përmisohet kjoj bashkëpunim. Ku tham këtë bashkëpunim, me kam fjallën ti realizojnë kërkeset e tona. Duhet të potencoj edhe një mësi përmendet të shka të bëj me mu si person, por kuvendi komunal, nëse dojnë mi fuqizu këtë bashkëpunim, ato duhet t'i ofrojnë edhe kushte. Përfasus të fshatrave, është të bërësi lokale, pa marë përfasus kë janë edhe fshatët që janë pak ma largë, ne jemi shumë afer për zenit, është për këshardje që s'kanë asë një mbështetje nga kuvendi komunal. Ka pas premtime shumë, nga drejtorit për kace, po a besoni që asë telefonet nuk i paguen, nuk i përshpenzimet për të pasur aktivitete. E mos flasën për kushtet elementare, është përmtu që do të kenë zyre, do të kenë vula, do të kenë kushtet elementare. E mos flasën e për shpenzimet e tjera që i kanë. Edhe kjo është një ankesë dhe kërkesë që ka dalë në takimet që kemi pasur, po gjithmonë është tonë që do të bëhet, edhe fatkërsisht, në më thënë, kaluan sa ko, aq vite, për unë këtë nuk e kam bërë për shkaqe personale, ase për të përfituar, për thjesht, për të shërbyer banorë vetëmi, edhe kam bërë me dëshirë, edhe e bëj me dëshirë, se sa për mbështetjen nga kuvendi komunal, s'do dilja fare nga shtëpia. Pra edhe bashkësia lokale e Lëndovicës, nuk i ka zyret e veta, nuk ka vend ku të punoj, dhe absolut nuk ka paga. Jo paga, unë tamë asë mbulime shpenzimet nuk bëhet, se jo paga, asë kushtë të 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 të. Po nuk është kjo problem vetë i Milandovicës, duhet të potencoj se nuk jam aty për të anëkuar, po është problem edhe të gjithë shatrë dhe shatrëve të tjera. Që besoj që duhet të ndryshuat, jo vetëm të metët vetëm si premtim do të, po me të vërtet do të bëhet. Se dje kemi pasur të ftuar në studio, përfaqësuesin e bashkisë lokale në Zhurë, edhe i kishte të njëjtat ankesa si edhe ju. Nuk janë ankesa, janë gjëra që po ndodhin, mungesa të shumta,
për të kryer punën në mënyrë shtësore dhe natyrisht premtime të parealizuara dhe më pasaj vënje të datave se kur dhe të realizohen këto premtime dhe që nuk janë realizuar asnjëherë. Kjo po ndodh me sa po e shoh edhe në Landovisë. Dhe nëse do të kemi të ftuar edhe ndonjë kryetar të ndonjë bashkie lokale tjetër, besoj që do të marrim të njëjtën përgjigje. Me siguri, se s'po flas për vete, po unë po flas për fshatin Landovisë ose për mua. Unë vetëm që gjithë ato prioritetet që i përmenda, ato unë kërkoj që ato të zbatohen dhe pasi të përfundojnë të gjithë të mendohet edhe për këtë drejtim. Po më tepër të mendohet ndoshta edhe për fshatet e tjera, po pasi i ra fjalat e bashkëpunimit edhe sa keni për kraje, kjo është një realitet. Zoti Berisha, diçka për fund me që jemi afruar minutave të fundit të pjesës mysafirit të ftuar. Po, faleminderit edhe njëherë për ftesën. Unë apeloj tek kuvendi komunal që thjesht të arrit bashkëpunimin me kryetarët e fshatrave, të mundohet i merë parasysh ankesat dhe kërkesat e banorve, edhe pse ato janë të shumta, ne jemi shumë të kuptojmë që ato nuk mund të realizohen të gjitha, po spaku të merren parasysh prioritetet që është më esenciale për banorët, do të thonë, jo vetëm të hudhët fajet e kryetarët të fshatrave ose përfaqësues të fshatit, po të rritet ky bashkëpunim dhe të ketë një mirëkuptim më të madh në mes të drejtërive përkatëse edhe përfaqësuesve të fshatit. Jo vetëm të ftohen ata kur kanë debate obligative ligjore, jo vetëm të ftohen ata pak para zgjedhjeve, pasi që unë natyrisht unë harrova të përmend, po duhet të përmend në fund se unë e shoh shumë pozitive se zgjedhja e fshatrave të jetë përfaqësues i gjithë partive politike. Edhe në Landovisë kemi këtë gjë pozitive që unë jam përfaqësues i të gjitha partive politike në fshatin Landovisë. Nuk e di se si funksionon, se si janë zgjedhur në fshatet e tjera, po unë i përfaqësoj të gjitha partitë politike në fshatin Landovisë, i përfaqësoj çdo banor nga ai që lind dhe ajo që është para ndrimit të jetës. Zoti Berisha, unë uroj që sa më shpejt të zgjidhen problemet me cilat hasni çdo ditë, dhe natyrisht dihet po afrohen zgjedhjet. Unë jam shumë e sigurt që tash pak para zgjedhjeve do të bëhet diçka në problemet tuaja, në zgjidhjen e problemeve të Landovicës. Dhe natyrisht ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit të mëngjesit dhe na njoftuat mbi detajet e punës suaj dhe gjendjes në Landovicë. Faleminderit shumë, Krona juaj. Të dashur miq, pas bisedës do të vazhdojmë me një pikë muzikore për të rikthyer sërish në studio me materiale tjera.